është qelur në Galerinë e Arteve në Lezhë ekspozita me titull Gëzuar një qershorin. Kjo ekspozit vion të jetë hapur prej disa ditë është tashmë duke promovuar kështu punën e fëmive të moshave të ndryshme që janë talentën në fushën e pikturës. Ymer Metalia, përgjegjës i Galerisë e Arteve në Lezhë, të regonë më tej për rrëth kësa ekspozita. Nuk e dhonë cim të qena kulturore e fëmive, unë kësha në e si dhe mi e kursin, por vazhdimisht kam kënë interesu kusht tjetër nga artistët ka në në mënyrë që aty e, është e titulluar të reklama me menzansit të piktorë kursantë. Se këta janë fmi matë specializu, matë perfekcionu, se fmi dhe tjerë që bëjnë lanën e artit pëmorë në, në shkolla. Këto janë natë e gjashtë autorë, janë 332 punime e, në pikturë dhe vizatime. Kemi edhe qëramikë që vjenë qëramika nga kraja, që ushtruat atje qeramika në Zadri. E këto risia po është numri më i madh i nxënësve. Po këtu ka fëmijëve ju pëlqen edhe peizazhi, peizazhi është i vështirë për të realizuar sepse fëmijët do të njohojnë perspektivën. Por perspektiva njihet ja mësojmë në në kurset tona. Si pas ti, talentet lejgjane premtojnë shumë për të ardhmen. A ka talente që premtojnë për të ardhmen? Po, ka ka fëmijë talente. Ka fëmijë talente. Ë ka pas edhe më përpara, gjatë cilin kanë kryer edhe shkolla të larta arti, po dikush për arsye punësimi apo për arsye më të mira, shkojnë edhe jashtë Lezhë, jashtë Shqipërisë. Po e, edhe në në gjithë këtë numër të madh nxënësve ka fëmijë që janë të talentuar, që me pasion punojnë. Fëmijët që janë bërë pjesë kësaj ekspozite sjellin si vazhdimisht punime të bukura, ndërsa vlen të theksohet edhe puna e gjatë dhe e palodhur e mësuesve të tyre, që i orientojnë ata drejt hapave të sigurt në këtë profil artistik.